Miropas. Falenderoj zonj, përshëndes. Do të presim një tjetër telefonat në studio. Ja. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Unë nga Gjirokastra si përherë zotëri. Po zot. Para javë ti bie shkur 2017 deri 2024 për ndërtimet paleje. U s'ka mbaruar akoma. Para një javë kishte prokurori i mafi Gjirokastrës, më dëgjoi ndonta zotëria. Po. A ty dhe me të më bërtita, kërkova të drejtën time, ku ishte kjo dosja i me 263 që fle? Kjo është një qështje penale. Ti nuk u saran, nuk ka zbatuar vendimin, po ka bërë një raport të zive që ku janë prishu të gjitha. Toka e në nëstime është atje, gjithka atje. Dhe më tha për një javë zonjëta, e respektova, e prita. Nuk po më merë, po bërë 10 ditë prokuroj Gjirokastrë, nuk po më merë. Dosja e në nëstime e fle. Fle më banë miku, zoti gazetarë, që u përbëjë 2000 vjetë që flasë në juve. E dyta shkolla dhe në i potek Gjirokastër për të marrë një ripeskim që ka më dedhë para 2017 deri më sot. Po? Trokita të gdera, më doli roja, më sa jasë zojnë për 2 minuta sa se do të dali drejtori të të tresim brënda. Drejtori api dherë, të më dëgjojnë do këta zotëria, api dherë dhe iku, sa më pa dhe iku. Nuk është edhe pa që nuk më pretë. 2017 deri më sot. E kafa në makina e kam vjen nga makina. Zoti gazetar, më pa gjithë Gjirokastrisi që e dora nga makina. Më tha zonjë tha, nuk kam shpjegim të t'jap. I thash, po pse më zotri nuk mje për i freskimin, kur to ka është hipotekuar konform ligjit. Iku nga mali për tjetër, iku u zhduk. Tani po pres, nuk e kuptoj fare drejsin Gjirokastrisi, zoti gazetar. Kujt i kam rënë në qafle të dalit, le të më thotë. Mua më ka ngelur vetë të bëj gjyqësinë në Gjirokastër. Të them dhe pak, ka marrë drejtori, ka marrë bashkinë Libhov, zoti i gazetar. Pa. Se dhe to ka e në nëstime, ndërtohet, punohet, gjem në kam nuk hynë. Prekurorin sa po të kështë bërti ndërtina, vion, tjena, dojtë vion të punë. Vion të ndërtohet edhe tjetë godina të toka juaj. Po, edhe më sa këshu bashkinë Libhov, nuk dim gjenë edhe sa kretari bashkinë Libhov dhe nën kretari. Si nuk dikën ata ku në tokë ndërtojt, a e tokë a ishe në nëstime. A ty ndërtojt punoj gjëmë në këmë. Ka që kisha se u lodha kam 12 vjetë me juve dhe ju shqesoj zoti gazetë.